Në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Lëvizjeve të Vendosje, kërkoi që në rend të ditës të përfshihet edhe diskutimi për mbajtjen e zgjedhjeve lokale në Podujev, të cilat janë shtyrë për shkak të pandemisë COVID-19. Por me këtë nuk u pajtua kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka. Nuk kemi çka me diskutu lidhur me ato zgjedhje. As nuk jemi na që mundemi na me kërku që të shpallën zgjedhje. Me siguri që zyra e presidentit e din kompetencat e veta dhe din kur i shpallën, po më duket pak që një pa nevojshme i gjithë këtë diskutim, ashtë ma te për politizim i asaj qashtë, sepse na jemi institucion që organizon zgjedhje. I din kompetencët na, kur të kërkohet prej neve, na me siguri që kemi me i mbajt ato zgjedhje në momentin që të kërkohet. Reagoi antari lëvizjesve të vendosje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Sami Kurteshi. Ne jemi këtu të trup politik, prandaj çdo gjë që diskutojmë këtu është politike. Nuk ka këtu politizim, këtu është politike. Prandaj nuk duhet me përmend gjithmonë politizim, politizim. Politizimi ka të bëjë me vullnetin e përbashkët. Ne kemi marrë një vendim të arsyeshëm atëherë një ditë para zgjedhjeve, sepse ka qenë çështje pandemie. Sa i përket shtyrjes, rekomandimit, apo gjithë shka tjetër, natyrisht që atëherë ne kemi marrë një vendim shumë drejt, mirë po, si pas ligjit, e si pas gjitha normave, ne kemi bo atëherë një lëshim, pjesë cilët kam qenë edhe one, që kemi shty zgjedhjet pa ndonjë datë të caktuar. Me këtë nuk u pajtua antari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nga radhët e LDK Sami Hamiti. Por më caktu data, dhe qashtë e tjera, ajo së është në kompetencët të unë dhe s'kem që e diskutoj. Qesharake me dyrë, me shti, në rand ditës e me diskutu për qëka si jemi kompetent. Dhe si kemi shty zgjedhjet. Si kemi shtyna, ta se caktoj ma se shtyn. Një dit para se të mbaheshin në zgjedhjet në Podujev për kryetar komune, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kishte vendosur për shtyrjen e këtyre zgjedhjeve për shkak të pandemisë koronavirusit.